vetëm forma e shkruar vazhdon të atërhejgjë vërejtjen konsumuesve të duhanit. Ministria Shëndetësisë ka shtyrë afatin që pakot e cigareve të kenë pa tjetër fotografit me dëmet shëndetësore nga duhanpirja. Udhëzimi administrativ që e regulon dizajnin e ri, kishte hyrë në fuqi në shtator të 2023-ës, ndërsa nga muaj mars i vitit aktual, të gjitha produktet e duhanit që importohen në Kosovë do të duhej të kishin të stampuara vërejtjet e kombinuara. Por tash ministria u dha kohë shtesë importuesve deri në shtator të këtij viti. Ndërsa nga shtatori, pakut me dizajn të vjetër që kanë mbetur në stoqet brenda Kosovës do të mund të shiten për 6 muaj. Të gjitha produktet e duhanit të cilat qarkullojnë në territorin e Republikës së Kosovës nga 1 mars 2025 duhet të përmbajnë vërejtjet shëndetësore të përcaktuara në këtë udhëzim administrativ. Nga dogana e Kosovës thonë se afati u shty, meqë industria e duhanit ende nuk është gati t'i aplikojë udhëzimet e ministrisë. Duke qenë se shumica e prodhuesve nuk kanë qenë në mundësi të përgatisin linjat e prodhimit për të përmbushur kërkesat e udhëzimit në fjalë, Ministria e Shëndetësisë e ka shtyrë zbatimin e udhëzimit. Shkumbin Spahiu nga Qendra për Zhvillim dhe Avokim në Kosovë thotë se shtyrja afatit u bë pas lobimit të prodhuesve të duhanit. Megjithatë, është një lajm i mirë se ky do të jetë në fuqi në shtator të vitit 2024 dhe të gjithë konsumatorët në Kosovë dhe popullata, veçanërisht fëmijët, do të kenë mundësi të njoftohen për dëmet që shkaktojnë këto produkte. Sipas udhëzimit administrativ, vërejtjet e kombinuara duhet të mbulojnë 65% të sipërfaqes së dukshme të anës së përparme dhe po as në pjesën e pasme të paketimit. Në përpako do të vendosen 10 fotografi të ndryshme me pasojat që mund t'i sjellë pirja e duhanit në shëndetin e njeriut.